në fillim kam legju ma shumë nga letërsia botërore. Ju do shta do të më kuptoni faktikisht gjeneratat e reja në që do të më kuptoni se në atë kohë për cilën bëj fjallë të sot bazë viteve 50 ashtu kur kam qenë në shkollë të ne letërsia Shqipe ka qenë mollën, të themi mollën ndaluar, dhe ju krejtëm ndaluar, ma të themi mollën ndaluar, atëre ne nuk mund të komunikonim me shtetin am, nuk mund të denim shumë përshkrimtar që krijonin në Shqipëri, dhe unë orientova edhe kolegët një shokët e mi me letërsinë botërore. Shumë nga letërsia botërore, në atë kohë e kisha ma për zembër në Dostojevskin, i cili me bazën të Karamazov bën një diskutim të brendshëm rreth religionit, mandej krimi dhe ndeshkimit e ti, ku Raskolnikov e mban i frigohet asaj se një punë që ka bëraj, dhe të tjerë nuk e din që të gjithë kanë marrë vesh. Më në mora Shakespeare, i cili më tërhoqë që nuk është qyrite, tërheqë tërbotën, me dramat e ti, e ndoshta mua ato kanë qenë një filiz që unë të marrë kujtim të më erëm edhe me shkrimin e dramave.